në shtëpin muzeu në Elbasan. Kemi performuar në pedonalen kryesore të qytetit Beratit, ku mbas ishte ajo lagja vjetër shumë e bukur historike me një sfond shumë bukur. Kështu që kënaqësia është e veçantë, por ajo që do të thosha unë kush ishte interesi është sepse siç e dim Shqipëria tash i ka kaluar në një atraksion turistik çdo vit nga vit në vit edhe turistët shtohen, madje shef në këtë pjesën e ditës shef më shumë turistë sa vendas. E njëjta gjë ndodhte edhe në këto pedonalet ku ne performonim. Turistët, sidomos turistët kryesisht, janë shumë të dëshiruar për të parë nga afër, si më thënë, qoftë kostumet, për të bërë foto, sepse kostumet tona janë shumë bukura, me thënë drejtën, edhe kanë vlera të jashtëzakonshme, si në vlerën e kostumografisë, në vlerën e stilimit, por edhe në pjesën e artizanatit. Kështu që ata janë, do më thënë, gati janë shumë të mrekulluar kur fillojnë edhe bëjnë foto me artistët tanë, edhe pse nuk kuptojnë ndoshta gjuhën, nuk kuptojnë këngët tona, sepse është një folklor i cili ata as nuk e njohin, por fillojnë edhe kërcejnë në mënyrën e vetë, bëjnë një simbioz bashkë me artistët tanë, bashkohen, neve gjithmonë e kemi pasur pjesë të repertorit tonë që kryesisht për valle, për t'i përfshirë, sepse për kënga është pak më e vështirë për t'u realizuar, por valleja sigurisht që është pjesë një gjini më demokratike dhe mund të ushtrohet më lehtë. Kështu që që pati interes. E thatë pak më herët, unë byllë etapa e qershorit me Beratin, gjatë korrikut e keni pushim dhe riktheheni në gusht? Tashi, edhe për pushime ne kemi nevojë, sepse pavarësisht se misioni jo vazhdon, po do rikthehemi në gusht me 5-6 faqe të tjera. Ndesha të citoj që është viti i parë që kemi shtuar në dy fish, kemi dyfishuar numrin e shfaqeve, vjet kemi bërë 6 faqe, si vjet kemi 12, edhe për arsye sepse Shqipëria tash i po kalon nga vitin vit në pjesën e volumit të turistëve. Do të shkojmë në Shkodër, do të shkojmë në Durrës, pastaj do të zbresim në qytetet e mrekullueshme të jugut, në mesin e gushtit gati ku aty kur është edhe piku i turistëve, Gjirokastër, Sarandë, do ta mbyllim me mbretëreshën e jugut me Vlorën. Koncerti i fundit do të jetë në Vlorë. Ku prisni më shumë për kraje? Sepse ndoshta Gjirokastra dhe Berati janë ngopur edhe me veshjet edhe me gjithë. Ansambli nuk ka nevojë për publik në kuptimin e mirë fjalës, kur them nuk ka nevojë pa më keq kuptuar, domethënë e ka publikun e garantuar, sepse kudo që shkon, artistët e ansamblit mjafton që të dalin nga shkallët e teatrit të operës dhe të zbresin për të shkuar ose për shkuar për të performuar, sigurisht që me një herë do të mbiden minimalisht 50-100 veta për t'i parë, për të bërë foto, sepse trupa është e tillë, veshjet janë të tilla, ata kuptojnë që nuk janë disa artist normal, janë disa artist të cilët shprejnë apo transmitojnë vlerat të tjera, kështu që neve për publik nuk uojmë, kudo që shkojmë, madje është publik më shumë se gjithuet për posë skenave, kështu që të shi prishmërit, sigurisht që jugu është imbi populluar në atë sezon, flasim për mesin e gushtit, e cili Vlorës që përbëm dhe për mbyllin. Vlora pastaj është, Vlora është një qytet i cili ka përvecë, dhe më thënë, aktiviteteve komtare, ka aktivitete zonale, rajonale, ka artist vete, trupat veta, por neve sigurisht të asamri komtare është një pasaport komtare që kudo që shkon, si me thënë, është unik. Nuk do të mohojmë faktin që artistët jam mësuar në skena të dërtuara në formë të posaçme, sa vështirë ishte për shembull të kërcenit në fushën e Kalasë Krujës, aty tek tu ka edhe gushk borë që mund t'ju prish. Shiko, të kërce në fushën e Kalasë Krujës nuk ishte problem, më problem është të kërcesh kaldrëm, ose të kërcesh në mermer. Sepse është vështirë për banin e këmës. Sigurisht për valtarët është problematike, sepse veshjet që ata kanë ju krijojnë probleme fizike. Mirë po, janë mësuar, janë profesionist, sigurisht janë profesionist edhe i veçon nga pjesa tjetër, mundohen që mos të dëmtohen, edhe e realizojnë, nuk ka nëjë probleme. Me bakon si e bëni, sot i mamësi, se është, kjo besoj është problem mëj malë. Shiko, po të them një fakt, kemi qenë në shfaqje në Pogradec. Ka qenë 22 gradë temperatura. Imaginohet është ti në 22 gradë artistët të kërcejnë me kostumet, që kostumet tona sigurisht janë të rënda, janë të gjëra, janë të gogja.
dhe kanë kërcyer dhe kanë realizuar programin për 1 orë 10 minutash nga fillimi në fund me shumë korrektësi, me shumë profesionalizëm dhe realisht që ata vlen për të përgëzuar, por në fund fundit janë profesionistë dhe kanë misione, kanë detyrë që kështu që duhet ta realizojnë. E drejtë. Teksa arti në përgjithësi është krenari. Ansambli është krenari kombëtare? Absolutisht që po. Absolutisht që po, sigurisht që ansambli ka një aktivitet prej 68 vitesh tashmë, edhe po e kalon vitin e 68. Sigurisht që kur është themeluar ansambli i Shqipëria ka qenë një vend që më thënë që arti dhe kultura sa kishte filluar që të lulëzonte, por vëmendja në atë kohë ka qenë shumë e madhe, sepse ishte pjesa e identitetit tonë, e cila gjithmonë ka qenë edhe sot, ka qenë domethënë në target për tu evidentuar. Ansambli është themeluar nga korifejt, është themeluar nga Çesadeja, nga Panajot Kanal, Shing Zimbaceli, e të tjerë, Tjeshtë Aija, kanë qenë artist me personalitete artistike, jo thjesht artist. Dhe sigurisht për gjithë artistët që sot e trashgojnë ata ansambl, aq edhe sigurisht edhe unë si drejtues, më thënë jemi jo vetëm krenar, po jemi gati të lumtur që kemi mundësi që performojmë, kemi mundësi që t'japim nga vetja, kemi mundësi që të krijojmë për ata ansambël dhe sigurisht për të përçuar në publik, sidomos në publikun shqiptar, gjërat më të mira të Shqipërisë. Ansambli në të njëjtën kohë është një pasaport e preka dhe më pak kombëtare shumë e mirë edhe në prezantimin që Shqipëria bën në përbot. Neve kemi qenë në shumë raste ku janë prezantuar panajire të ndryshme, qoftë to turistike, qoftë në fushën e kulinarisë, qoftë në fushat të tjera, ku Shqipëria merë pjesë dhe ansambli gjithmonë është aty për të përfajsuar dhe për, si me thëmë, për të reguar vlerat e tjera që Shqipëria mbarë, përveç se sepse Shqipëria nuk ka vetëm, po them, kur themi turizëm, det, lumenj, muze, liqene, po Shqipëria ka dhe folklor, sigurisht, edhe madje e ka goxhat fort në këtë pjesë. Jo e ka të fort, por e ka edhe falas, sepse për hirtë së vërtetës, tek sa ne utojmë në vendet tjera piktoreske, nuk na jepet, po thuaj se fare rasti që të shohim të tjil artist të skenës, të performojnë falas për ne teksa vizitojmë ato vende. Prandaj, pranojeni edhe këtë falënderim që po ju a bëj personalisht, ju uroj pushime të mbarë për gjatë korrikut dhe me forca të reja në gusht për të prezentuar ato vlera që Shqipëria i ka dhe nuk po i shpik. Juftoj që në qëse do t'jeni pushush në njërë nga këto qytetet, vini ta ndiqni ansamblin se do të kënaqeni. Patjetër, me shumë kënaqësi. Faleminderit zoti Marsi Qishti. Gjithashtu, faleminderit kënaqësi.